Dashur miq, selam aleikum. Jam Olsi, flas me Vladimir Kosturin. Tani ka kaluar data të paktën këtu në Malajzi ku jam 15 shtator, se kur nisëm pjesën e parë të videos ishte 14. Po flasim me Vladimir Kosturin mbi faktin se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kthyer në armik të demokracisë dhe sovranitetit kombëtar të Shqipërisë. Në pjesën e parë, me Ladin, biseduam pak a shumë të tranzicionin politik të Shqipërisë nga vitet 90 deri më sot, dhe diskutuam pak a shumë në filozofinë e fondacionit. Apo e George Sorosit, arsyet pse ai sponsorizon psikopat filmik, do më thëmë, dhe i përmoda Ladit, do më thëmë, filmin Diktatori, do më thëmë, Diktatori, filmi Diktatori është ky, do më thëmë, është një film që është bërë para ca vitesh, ku bënd të ironi me Muammer Gaddafin, e të regonte të si një personaj psikopat i rrethuar nga temra, dhe Rama është pak a shumë si këtë diktatori këtë filmi, dhe po diskutoni me Ladin arsyen pse Amerikanët po mbështesin regjimin e Tiranës, ku është interesi i Sorosit në mbështetjen e Tiranës, dhe në pak a shumë biseda jonë do të përshkallëzoj tani, do meremi ndoshta pak me arsyet pse po sulmohet Sali Berisha, për të i cili ka gjithashtu mëkatet e tia, se Sali Berisha ka qenë një nga shërbëtorët më të bindur të imperializmit amerikan në 30 vitet e fundit, nga shkatrimtarët e Shqipërisë së bashku me Gramos Pashkun, ata që janë mosha ime, apo edhe më të vjetër, e mbajnë mund mitin e Çekut të Bardhë, që Gramos Pashko hodhi kur erdi James Bakeri në Shqipëri, ku hodhë dhe teoria në vitet, në fillim vitet 90, që ne do të shkatrojmë gjithë Shqipërin, bazën ekonomike të Shqipëri, se do na sjellin Amerikanët Çekun e Bardhë, gjë e cila u pasua një barbarizëm i papari shqiptarve, ku shkatrua bazë ekonomike e Shqipërisë, që shqiptarët ndërtuan me gjak në kohën e komunizmit, u ndërtuan uzinat, fabrikat, kombinatet, serat, të cilat sot e kësaj dite Shqipëria nuk i ka ndërtuar dot, ku u shitën për skrap torno që bënin, sot bëjnë me mira e mira dolar, u shkatruan serat, u thyen xhamat e serave, fshatarësia u bë barbare, shkonte priste drurët e ullirit, pjeshkat, mollët, ku ju vu flakë gjithë vendit me idenë se tani që ra komunizmi, ne do të nëmbaj Amerika me bukë. Ky Salipra, që ishte Saliu i viteve 90, që mori pjesë në shkatërimin e vendit, dhe ishte një shërbëtori bindur imperializmit Amerikan, pas ardhjes së tij në pushtet në 2005, pasi Amerikanët e rrëzuan me luftën civile në 1997, vazhdoi të bëhet edhe më i bindur nga imperializmit amerikan. Gjatë sundimit të Berishës, Shqipëria humbi sovranitetin e saj, duke u futur dhe u bërë pjesë aleancës kriminale të NATO-s, hapi ambasadë të Izraelit në Shqipëri. Berisha është ai i pari që e ktheu Shqipërinë në bazë të terrorizmit ndërkombëtar, duke strehuar mujahidinët iranian, mision që sot po e vazhdojnë Edi Rama. Ndërsa Berisha i dytë, do më thënë, si do mos kuj nga vitet 2005 e mraba, ka qënë i bindur në shërbimin da imperializmit Amerikan, tani e i paka shumë po apo Muammar al-Gaddafi. Tama Saddam Husseini që u bësohën pushtet me sponsorizimin Amerikanëve, Amerikanët kanë një vëti shumë interesante që kur nuk i duhesh më ata të shkelin me këmë të hedhin bilis të vrasin. Dhe në këtë momente, Sali Berisha është shpallur pothuaj se terrorist islamik, është bërë non grata nga SBA-ja, sikur është bërë
edhe ish prokurori i përgjithshëm Adriatic Lalla për mëkatin e vetëm që ai bëri, që tha mua më ka kërkuar ambasadori amerikan që mos hapë çështje penale ndaj bankers petrolit për krimet që ata bën kundër fshatarëve të Marinës dhe vjedhjen e naftës shqiptare, po ta Shqipërisi paguajnë zero taksë dhe vjedhin gjithë naftën e saj. Me naftën që merë bankers petroliu, Shqipëria sot do të ishte ndoshta si Kuwaiti apo si Katari, ku shqiptarët mos kishin nevojë të paguanin rrymë dhe ujë, por të gjitha lekët e tyre i ruajnë amerikanët. Kemi ardhur në këtë moment, amerikanët i kanë shpallur luftë Saliberishës, Lulzim Basha është bërë si Judë Iskarioti, e shiti për 80 asfra te Romakët Berishën, dhe këtu poftojmë Gjatin që të flasi edhe i për të gjithë. Atëherë, unë jam gjithmonë i mendimit që si demokracia në Shqipëri nuk mendoj që nuk arriti të fillonte. Në më thënë, në 90-ën njerëzit, si të thuesh, morën frym, u duk si kur po hape i rrugë e liris, ndërsa demokracia në kuptimin paktën si që ka jetuar vendet e tjera të botës, që është kjo ndeshja, midis modeleve ekonomike, se duhet ta përsëris përsëri ta nënvizoj këtë, midis modeleve si të është shtazarake dhe modeleve më të ekuilibruar ekonomike. Kjo nuk ka ekzistuar në Shqipëri, kjo ndeshje si të është ideologike, kjo ndeshje modelesh, ndeshje programesh të ndryshme, një demokraci pjesmase si të është njerëzit të merrnin pjesë në mënyrë të lirë në jetët e partive, në aktivitetet e partive, kujtun aty të ditë një qeverisje si të është e zgjellur në mënyrë, se ptasim për, si të është për nivelin e demokracisë. Unë mendoj që, sepse që ti të përcatosh një demokraci duhet zgjedhësh, duhet të ketë alternativa. Alternativat janë çështje interesash, grupesh interesash që krijohen, të ndryshme një grup ka një interes saktuar, grupi tjetër ka një interes alternativ, dhe këto të dyja ndonojnë si të vendet me një tjetër. Në Shqipëri, dhe më thënë, ka qenë gjithë shka mekanike, gjithë shka e sajuar, dhe më thënë, unë kryu në parti me statute. Unë jam e vaemrin partia republikane, tjetëri përshon në qëndit ati, dhe doli njerë në gjesë, unë ngritë dhe e vuri emrin partia emigrantëve, përshon. Pse? Dhe ti thua, ore, po, unë si kryam emigrant. E kam zënë, unë thot, e zura vendin, tani, e zura, unë thot, se më dha urdhë gjukatë. Dhe ka që të bërë partit, sot e kësaj dite se ndorë një ligjë amerikanë për më prapa, me ramën në kryeqen, nuk është me kollaj të bësh parti, këta që kanë bërë këto partit e groshës, dhe më thëmë, sot e kësaj dite, se ka shumë që kanë nga këto partit, i kanë me letra, po janë shumë, edhe t'ja kërkosh t'i shesin, ba, nga 20.000, 30.000 euro, po thot t'aja për më partit. Po, bravo. Dhe ma djetë, fushatët elektorale bëheshën në mënyrën më, nuk e di, më vulgare. Kape njeri ju në rrugë dhe i thuaj, do t'i bësh këshiltar këtu, mbushë o meni ati fushatit aty, asa i lagjes aty, investo, financo dhe bëhu antar, i partistime. Edhe, dhe përthana, në kuptua që partit janë statute, janë lafe, janë shpike që bëti mjesë, unë e bëra zbulovojnë ngrot dhe ju hajtë një mbrapa meje. Nuk lindën këto si subjekte, si të është politike, që përfajsonin një interes saktua një model jetesit të ndryshme njëri nga tjetëri, një model qeverisje të ndryshme, një model koncepti i modelit ekonomik të ndryshme, i modelit i një tradite si të thuesh historike që ti e mbron dhe kërkon të rinovosh. Me i fjallë të ishin parti në zbrasti, ose parti emra, me qënë se përndimi, i ka parti taj po i bëjmë neve dhe u erdi demokracia dhe pluralizmi. Kështu lindi me i fjallë, nuk këpati asigje, nuk është si shkallë lindu partit, po themi që dhe në Europë, kur kallë lindu të majtet e djathë, nuk kallë lindu partit për para problemit. Ka lindur problemi i erë dhe pas e ka lindur partit. Kuse të ne ka lindur partit, pas të partit do bëjmë programe si do bëjmë njerëzit. Një kuptar? Po të shofim dajnën të majtën djathë në Amerika, po në Europë, dhe ku do? Lindën kur u ndeshën,
Shkëndije parë ka qenë problemi i paras, problemi banka private apo banka e shtetit. Në kjo i ndau në fillim fare njerëzit. Kurse në Shqipëri, njerëzit thonë do bëjmë para, po nuk e vunë, se ti e sqarove pak më para, nuk vunë në pikë pyetje, nuk e shkruan problemi që unë po bëj para, pa do jem gjendje të imbroj këto para? Në më thënë, kush do ta ketë monopolin e paras? Sepse në rast se ti nuk interesosh për sovranitetin monetar, sepse sovranitetin nacional fillon nga paraja ndërtet. Se paraja është ajo aty ku ndërtohet e gjithë pushteti. Kjo se ti nuk interesosh të sovraniteti para, si të kishë nën kontrol paran, ti s'ka si gjë. Kja ty fillon. Dhe, se s'du të rikëthem në të shtatë së përsëri, po, këta përfajsusit e bankës botërore kanë thënë njerë në Firenze, këtu janë pyrtur, që pse u sulmuan kursimet e shqiptarëve. Jo është bërë pyetja e shqeto, pse u sulmuan kursimet e shqiptarëve, pse u mort kursimet e shqiptarëve. Dhe ato përgjigjen që ka qenë korriku i 97-ës, mas i mbaroj 97-a, po diskutoheshin se sa do bëhet mbas 97-ës, dhe ishin mbaru zgjedhje, të kuptën se kishin za kështë fitur Fatos Nano, dhe diskuton dhe rejnë qatë Shqipëria e mbas 97-ës. Edhe thuaj që duhet bëj drenazhimi, ka qenë përgjigja kështu, duhet bëj drenazhimi i para së kursimeve, sepse ajo para si pas tyre por rinë të kotë. Në nishe para që nuk rinë të do të futej në tregë. Pse sa rinë të do, sepse Sali Berisha, këtu a i bëri mirë, nuk bëri keqë. A i zhvilloj tregun e brendshëm, por nuk e lejoj këtë shkëmbimin e jashtëm, si që hapa porta sot. A i zhvilloj tregun e brendshëm dhe ka patë rritje ekonomikë, si 96-ën, pa vrasisë të degeneroj të firmat piramidale, po ka patë një rritje të shpejt ekonomikë, Shqipëria që ndofta ajo mund të ishe një shpresë që me një loj, si të eshë, organizimi të ri politikë që ti përgjigje, ati realitetet të ri mund të bëjt i shkallë, mund të fillon dhe një farë demokracie. Ndërsa, unë them, ajo që i ka munguar Shqipërisë nuk është demokracia, si mendoj unë, demokracia s'ka pse t'ishte, për mendimin tim, sepse e dalti nga i diktatura që ashpër. Ti nuk e dije se që është demokracia. Dhe me thënë, në që kuptim, të ndajmë, dhe me demokracia është, se dhe Ilir Meta vetë, Ilir Meta nuk ka thënë në dobre demokracia, dobre pluralizmi, ka thënë. Pluralizmi politikë. Nuk tindi thjesht pluralizmi shumë partive, po jo demokracia. Edhe, kjo nuk u arrit me i fjallë zhvillohat, që që gjithë të, për të pëndodhë dhe shkrirja, gjithë shkaj në një partit vetë, me sëtë. Dhe me thënë kapitali, me mbra, pa mbasi, këto ishin parti, thash, parti me i fja që do ndanin thjesht vendet e punët, do ndanin privilegjet, sepse në bazën e tyre ishe pro-amerikanizmi, ishe liberizmi, ishte antikomunizmi në kuptimi që çdo gjë komuniste duhet zhduket, ishte gjë e iniciative e lirë, po që mos interesohesh fare për pjesën e përgjithshme. Shkatërimi pronës publike, tjera tjera, dhe më thënë, gjitha këto i këshin, gjithë partit i këshin një loj këta. Dhe më thënë, ku dalonin këto partit, qa kishin? Politikë në eshme i këshin një loj. Në modelet i këshin një loj, dhe arritën me i fjallë në këto momente, bëjsh i te për tolësi. Sali Berisha në 2013, në basi e mbaroj misionin e ti të kompletimit të kësaj faze, që Shqipëris nuk imbetin më gjënë 2013, në më të Shqipëri u po ham pa porta, u depurtu nga kapitali i huaj, dhe kapitali vendas, këto ndërmarit bizneset e vendit, u bën shtojsa të multinacionalve, të shëqyrive shumë komëshe. Në ato momente ti ke humur gjithë shka, por, kush ishte problemi? Për njësat, institucionet akoma këshin gjellur në qik ato të enverogjës, mendoj unë. Ajo tradita e vjetër e qeverisës që në fundë politika shteti, duhet kjetë, edhe pse u shkatrur në të shtatën, përse i mensin e njëzve që shtetit duhet kjetë një farë roli në regullimin e mazënjeve djëzve. Dhe të egziston të akoma gjukatat, kishe gjukatën akoma kushtetuse, i kishe. Tani ti, gjukatën kushtetuse e shkatrove. Shkatrove presidencën, dhe më dhe presidentin e shkatrove, shkatrove dhe gjyqtarët në bërgjësi, që të trekta. Këto e në tre garantët e kushtetutës, faktisht. Si pas kushtetutës italiane, kur eliminojnë këto tre garantë, që ti nuk kemë kushtetut, tu egziston një ligjë, dhe thuet, një ligjë kushtetus, thuet që
Në këto raste, kur është kjo gjë, kur krijohet kjo situatë e tillë, që ty ka ikur gjithçka, sepse rregullat që ti ke vendosur për gjithë shoqërinë janë shkatruar komplet, dhe nuk ka kushti të garantojmë. Në këto raste duhet të ndryhyjë, thotë kushtetutja e thotë duhet të ndryhyjë republika. Kush është republika, nëse kjo është gjë shumë e përgjithshme, gjë shumë duket një fantazë. Domethënë republika thotë duhet të ndryhyjë me ashpërsi tani. Do të ndryshë që të rivendosi rregullat. Dhe duhet në të vërtetë të eliminojë gjithë ato struktura, jo se kjo është shumë e rëndësishme, to e njeh kushtetuta italiane. Thotë duhet të eliminojë gjithë ato struktura ekonomike, politike që janë krijuar, që i kanë hequr dinjitetin njerëzit. Domethënë që ka, që e kanë vënë individin në kushtet e mungesës së një dinjitetit plot, që që vënë në rrezik lirinë dhe barazinë e njerëzve. Që në rastin e Shqipërisë, gjitha këto që janë krijuar, gjitha struktura që janë krijuar aty, janë në të vërtetë struktura teknokratike, autokratike, etj. Etj. Që janë bivendosur shoqërisë tërë, dhe të cilat duan të shkatrojnë përfundimisht. Se me këtë lidhët Sali Berisha, fundi Sali Berishës, erdhi në 2013-ën, sepse erdhi, mbaroi tranzicioni, do më thënë shqiptarve ju morë gjithë shka, nga pikpamja strukturale shtetit, ekonomisë, kontrolit total prej të huajve, me mbështetjen politike të ambasadës amerikane që ka qenë nyje nga e është organizuar gjithë shka, gjithë kjo kolonializm, gjithë kjo eliminimi gjithë shka e në Shqipëri, gjithë shka e publike dhe i lirive të shqiptarve, sepse u eliminuan gjitha, nuk keti më asgjë, partitë u shndërruan thjesht në ndërmarrje që ti financon fushat elektorale dhe fiton ai që financon më tepër. U eliminuan antarët, antarët nuk ekzistojnë më të partive, këta i bën gjoja sikur tani Partia Demokratike do zgjojnë antarët. Dhe antarët dhe u eliminua ideologjia, se ti, ai e ka emrin Partia Socialiste, po ai vetëm socialist nuk është. Ai e ka Partia Republikane, po vetëm republikan nuk është. Se atë një ditë e keme mbretin, një ditë bëhet monarkist, një ditë e keme mujahidinët, bëhet terrorist. Do më thënë, ai vetëm republikan nuk është, edhe socialist nuk është. Ta e janë gjithë... Po në 2013 e bëm bilancin, i ngjan kjo afërsisht, ose i ngjan afërsisht asaj që u bëm Berlin 1878, kur ndërkombëtarët e asaj kohë, pushtetet e forta industriale, financiare të asaj kohës, bën bilancin dhe e atyre faza e gjithë revolucioneve përgjese që bën industriale, dhe thanë, u mlodhën Berlin dhe thanë, ne fituam tani, bën gjithë bilancin. Këta në 2013, vranë dhe atë njerëzit në bulevard, me Lulzim Bashën, me ndonin tani se aty përzien të trekta, Lulzim Basha, Sali Berisha dhe Dirama. Dhe që të trekta janë përgjesit, si të tuajsh të shantazhushëm prisin një janarin, se janë të gjithë përgjegjës. Të tregta janë ata që janë në gurët e shahut, si thuaj aktualisht që po lozin. Dhe në 2013 mbaroi përfundimisht roli i Sali Berishës. Do të thënë roli i Sali Berishës kush ishte? Pastronte Partinë Demokratike nga gjithçka. Partia Demokratike ka pasur një dëm të jashtëzakonshëm në humbje politikanësh, njerëzish. Që janë Zemajdari, Sovoldash, etje, mos përmenë gjithë emrat, po të më dhonë është një lojë si kone në Velogës është goditur Partia Demokratike nga gjithë spastrimi, po spastrimi me vdekje, spastrimi me smundje. Me... Sikur edhe Partia Socialiste, se ta shohë është që ndodhe me pësën, sa po erdi Rama i hoqi të gjithë socialistët. Bravo. Këto fetë që ka vënë. Dhe që të dy këta janë emëruar, nuk është erdhën si rezultati një karriere, se bën një jetë brenda Partisë Socialiste Edi Rama, apo brenda Partisë Demokratike e Soros, ose Fondacioni Apo Qafta, sa të rritet jo të kryon të kushtet me partit nga poshtë. Dhe më thonë, eliminoj partit, faktisht i eliminoj, se eliminoj takime, ndedhje dhe tjera, eliminoj vetë financimin, dhe më thonë, nuk ka antarë më që paguin tesera, që të i hova tesën, tesën të japin kësho, janë si ato leta, si të japin rrugës, leta bakalli, me fjallë, e mërë, gjithë të që dua, thotë, ka pëmbaje dhe ta kesh. Më thënë, partijet a një ushtëndru një shëqëri aksionere. Shëqëri aksionere, ku aksionet i kanë bankierët, janë, momenti që nuk ju duhet, unë të shkrinë dhe e ribejnë për sëri, nuk e kam problem fare. Si punë e makronizmit në Francë. Po makronizmit, ose
ose si ka ndodhur në Italinë në 92-shin që u zhdukun partitë tradicionale që gjitha demokracie kristiane, partitë socialiste, ajo pentapartit, ato i këshin qeverisu 50 vjet, rran për i ditë, si ka mundësi këta? Atëherë të regon që financa është ajo që i qeverisë, dhe për moment që ti mbyllë rubinetat, mbyllë oksigenin, ajo rëzohet vetë. I shiko që fari bëdhe republikanizmit francez. Në Amerikë? E morën Macronin, njëri hitë, ishte qënë punëtor i bankierve Rothschild në Francë, i bon parti, i bon fushat, e morën një person me të kaluar pedofiliste se... Macron i me Rothschildët, Draghi këtu me Goldman Sachs, me i fjallë, edhe në 2013 nuk është problemi se Sali Berisha tani, Sali Berisha për Lulzim Bashëm, të shumëtën është pytur në kuptim se kjo futja e Lulzim Bashës, të përdimë rëdi, është i qikje që udishme, se kjo të kujton këto depërtimet brenda familjes të këtyre pushtetet forta, e këpëtoj që pregatisin, trajnojnë dikë dhe përdojnë gjithë mënyrat për të futur, fitojnë simpatinë, martohen me ty, bëjnë dashuri me ty, e këpëtoj dhe me thënë që të futet depërtojnë brenda familje, sepse këshuj të enlojnë dhe pushtetit. Sali Berisha në fillim depërtojnë brenda familje për mjetë vajzës tje. Në mënyrë të tjilë që si do që tjetë kisha të simpatinë formale, po Lulzim Basha, nuk kishe lidhje me Sali Berishën, Sali Berishës ju imponua Lulzim Basha, nuk e zjodhi vërtet Sali Berishës ishe të thunë të dani, dhe thonë që e zjodhi Lulzim Bashën Sali Berishën dhe pastaj Lulzim Basha e tratoj. Lulzim Bashën ja plasën Sali Berishës, bakte, Sali Berishën të dani, ajo mendje si të thuash që akoma s'kam suar, sepse mendoj që si do që tjetë me kalimin e kohës gjërat harrohen. Në më thëmë, 8 vjet Lulzim Basha, kjo shkru në Facebook, duke trullosur njerëzit me një tym dhe ky propagande që dhe më thëmë flet për gjithë shka, po s'flet për asigje. Në në të mërë shërbimi tjetë që i bën kjo Amerikanëve sota që bën këtyre, si të thuash, globalistëve, dhe me mendimi që me kalimin e viteve kjo të shuat, kjo vetëm që nuk u shua, po ndes më tepër, dhe justifikohet tani si kur gjoja që kontrolin e partizë demokratike pas ka patur Sali Berisha. Si ka mundësi e ka patur kontrolin Sali Berisha, dhe tani Lulzim Basha eliminon Sali Berishën për, dhe më thënë, me një shtypur tastit, po themi, të tastjerës. Dhe më thënë, roli Sali Berishës, se duhet parë që nga mbajtje një faqe e Facebook, ajo faqe e Facebook që mbanë Sali Berisha, kushton, nuk e di se sa, mijëra euro kushton, po me sigurit, 50.000 euro vitë, ku t'jo sa mund kushtoj. Duhet bërë dhe kjo pytje të një, pa jo si financojët e faqe. Sepse faqe e Gianluigi Paragones, ku që është me dobët se faqe e Saliu, arqon 28.000 euro vitë, që do më dhe financojët Facebooku, paguat Facebooku. Tani, kush është problemi që Sali Berisha u bërë gjithë të shërbime këtyre, po përsëri këta nuk e haruan. Kjo është gjë e çuditshme. Dhe këta përsëri duhet të godasin. Kjo është ajo pikë pyetje që ne bëjmë. Si ka mundësi kjo njeri kjo shërbeu kaq shumë këtyre, ju ka dalë, po themi momente të saktuar, ju ka dalë dhe kundër, po themi para 97, po si do që tjetë, ka riparuar atë. Ju ka shërbyer, ju shërben sot, gjithkohë, sa herë që ata e sulmojnë, kjo thot, juve nemi, popullë shqiptar është popullë pro-amerikanë, thot, gjithkohë, për kullat binjake, me njerë shkrujti, thot, terrorizmi islamik, tu sërbët, po bëjë, kam bërë gjenocid, grekët kam vrarë këte, kjo kam bërë atë, dhe më thënë, dhe më brojtën që kërkon kjo të bëjë aty, atë ju thot, që gjo, unë kam qenë gjithmonë me juve, ju më të më përdorëni desa, unë të kemë frimë në gjallë, nuk ka problem. Jam grafi të jemë prostituta. Problemi është që ata të një dunë të hedhin të shetera, po përse? Më të ne përën diri në grafi, ti nuk në duesh më, ti nuk në duesh më, përse së në duesh më vëllin pytje dhe një. Unë këtu të një japë një alarmë, këtë dhe themë unë, se këtu duhet të shtrojmë problemin.
Këta kanë aktivizuar SPAC-un. Kanë aktivizuar strukturat e përsashme. Eliminuan drejtsin. Përse eliminuan? E eliminuan thjesht se do godasin politikanët dhe do bëjnë sa partit tjera më të mira që ti kenë në kontrol ata? Mu më duket më shumë se sa partit, këta partit për eliminojnë komplet. Këta për eliminojnë shtetin tërësisht, jo më partit. Ta po shkojnë drejt eliminimit, zvëndësimit të gjithë struktura politike me struktura administratorësh, me struktura shërptorësh, servilësh. E tjetë, tani, për ta, unë them tani këtë, që në basë Sali Berishës, fillon një fazë, ka e faza në basë tranzicionit e këneve. Faza në basë tranzicionit, orësi, në që ose nuk zgjohen njerëzit, që ose nuk respektohet aji neni, thash për kushtetun italiane, që ty tani, të kanë marrë çdo lloj sovraniteti, edhe shekot si shflet Sali Berisha thot sovraniteti Partisë Demokratike. Këtu flitet për sovraniteti shtetit, shpire ka sovraniteti Partisë Demokratike. Tu duhet ty të ka humbur gjithçka, çdo kontroll. Në komuniteti në tërësi shqiptarëve është goditur gjithë njerëzit, nuk është goditur Sali Berisha. Tani si do ta shpëtosh këtë në këto momente? Sepse mbas kësaj rrezikohet ose që të hapet një fazë e një lloj drejtësie në thonjza, e një drejtësie për të gjithë njerëzit. Do t'ju numrohen dhëmbë dhe mballë njerëzit, nuk shumë e mendoj. Dhe më thënë, gjithkush i cili u gëzua këto vite, që e erdi parajsa, dhe unë do bëj një shtëpi këtu, kam një terren këtu, kam një këtu, etj, etj, sepse këta projektin e eliminimit të pronave personale, dhe këta pa i bëjnë gjithë botën, jo ma ty që aty terreni është shumë i përgatitur. Dhe ku aty njerëzit janë gati për atë histerizmin kolektiv, që ti bashkojnë këti loj projekti, edhe për çështje xhelozie, për çështje që s'janë të lidhur njerëzit me njëri tjetrin, janë të lidhur thjesht në interesa tribale, por nuk janë të lidhur në kuptimin e solidaritetit për ta ndihmuar vërtet njëri tjetrin nga pikpamja politike. Që kur ti goditesh, unë them që u goditet ti, është një lloj sikur të më kenë goditur mua, aty nuk ka ndodhur ndonjëherë kur i prishet shtëpia një personi. Olsi, që të përveç familjarëve që luftojnë, kanë atë luftën e fundit të dëshpërimit dhe ndeshjes me policinë, aty jashtë familjarëve nuk ka njëri tjetër që të mbështesë ata njerëz. Sepse aty do të thonë është ajo histeria kolektive që e luftës kundër atij që ka gabuar, atij që ka paguar drita, se unë i kam paguar, atij që ka paguar taksat, atij që ka abuzuar etj. Dhe frika është që mbas Sali Berishës, që ose hapet rrugat e Sali Berisha, do t'i vi radha për mendimin tim edhe një emigranti thjesht që ka punuar në Zez, në Itali apo në Greqi, dhe ka bler një copë. Drejtësia, ti do në demonstrosh, si e bleve të shpi, ku i gjeti parat, si do të demonstroj kur ka punë në Zez? Punë në Zez nuk do t'ja njohi. Mjafton diçka e vogël dhe e ndërpres, sonsi, diçka e vogël që e shënuar aty në Itali, apo në Greqi, sepse ti i ri. Po, shqiptarët në vitet 90, olsi, sepse kjo taktika është i godasim njerëzit, jo në fakt, ti lëm njerëzit të lirë, është taktika e këtyre, kupton, i lëm njerëzit të lirë në mënyrën më kaotike, dhe pas taj në basi kriot, kaosi vendosin regullin që duan ata. Të e kam bërë me emigrantët në Amerikë, ta i linin që të abuzonin, të mos pagunin taksat e atje, për t'i goditur, për t'ju marrë gjithë shka më mbrapa. Pasaj pasështisht se italianët arritën dha një përgjigje dhe vetë, po shqiptarët nuk e kanë këta fësim pasaj të organizohen të mbrojnë, sepse si dhe fondacion i asë, i shoqëri e hapur, është futur si oktapode, më thënë ata hiqen, thënë ne imi si juve, thët a i nuk thot që unë jam A i thot, jo, unë punoj për demokracinë, punoj për lirinë, thot, unë du drejtsinë, jam kundër korupcionit, jam kundër kësaj. Dhe njerëzit, duke qenë ka ishte përçarë, nuk të mbrojnë dot, nuk arrinë dot të mbrojnë. Se si jam me tonë që thot, anë i me gjenë se Amerika është e fort dhe ne duhet të ngrejmë duar dhe ti nështrojmë i Amerikës, ne duhet të mbrojmë. Tu është detyrë imperative se të mbrojsh kundër Amerikës, në thonë është armiku kupin një demokracisë. Dere demokrasisë, se mund tjetojnë në të të një kemi problemet. Ajo është armik në kuptimin e lirive më naturale tonat. Kjo është reziku. Që do më thënë ti të dalësh në qjellë të hapur, duke bërë një sakrificë 30 vjetës, duke shkoj emigrant, poshtë e lartë, në këte nesër, të akuzojnë që dhe ti që ke punu me ndëshmëri, jemë arme drogë.
E di se sa është numri i emigrantëve që kanë marrë shumë ekspulse, siç i thon ta në Shqipëri ekspulsione. Dëbime me fjalë letra, kanë marrë thjesht letra. Por si sepse unë i kam ditur këto probleme këtu. Që kanë hyrë në denoncime kot, për shkak janë gjetur, vetëm se janë gjetur në një vend. Dhe ka qenë dikush ka vjedhur, po themi pas qyr makine, kot, një shembull till, kanë në një parkesh, parkim, aty kanë qenë 10 veta që kanë kaluar, këta janë pa ditur gjuhën bashkë një denoncim që ti ke bashkëpunuar për vjedhjen e asaj. E asaj pasqyre, ta kanë o kanë marrë dënim ose ekzistojnë letrat, edhe kjo është bërë qëllimshme, ne se ajo SPAKO që ato strukturët e Shqipërisë, thon, i thonë italisë, na bini materialet të një dineve ku këta njërës e shu, dhe këta kanë një dosje, jo për politikanë, po këta kanë dosje për çdo njeri. Dhe këtu mund tjetë ajo grande rezet që thonë ta, që ta bëjmë gjithë shka nga zera, ta qëmë gjithë shka në fund, sepse shqiptarët janë në gjithë e dutë, shqiptarët nuk bëjnë do të shtetë, Amerika ta rrugulloj tani, këshu jemi në shqiptarët ndryshe nga tjerë, vjidhin tjerë, po jo si shvjidhin në shqiptarët, e këllë dhe janë apur të. Edhe, në më thënë, unë e shofë, gjënë e Sali, unë mendimi me shkyon, si që mësë të shkuzja, Sali Berisha nuk do bëjt do të azigje. A i thotë, ato lafet e fundit, si ajo fjale e fundit e ati që shkon do ekzekutohet, atë fjale e fundit, sigur do ngrejt, anë i gjithë njerëzit e tjerë, njerëzit do shkojnë brapa Luzin Bashës, nuk shkojnë brapa Sali Berishës. Ti eshi sigur, sepse njerëzit kondensohen ku është paraja, ku është pushteti, ku është i forti, të i dopti nuk shkë, të ka i që goditet, jo vetëm që nuk shkojnë, pa të ka i vijen kundër, dhe më është, tu duhet një zgjim tjetër, një zgjim koshienca, shkuptimin, të lëmë Sali Berishën. Po këtu duhet alarmi që tu duhet e rifituar pavarësia, liria. Ta duhet të shporen, jo të thuash të bashkëpunoj, të them atje, dhe më dhënë, ambasada amerikane, këtu duhet të themi në 25-ën, përten. Ambasada amerikane duhet hiqet, sepse është ajo, sa tjetë ajo në të këmë, nuk vëndë një, por dhe ambasada duhet të largohet në një mënyrë të përkohshme. To janë natyrisht fantazit tonë, se kjo së ndodhë asë njerë, po themi se në qarë reziku jemi, jo sepse po kërkojmë. Jani, e lëndërë e para, e të fillojnë nga fundi, iranianët nuk janë budalli që nuk hapin ambasadë amerikane në Teheran, që nga vitin 1979, kërë mbyllën, i thonë nuk ju du më rrinë sa më larkë. Tani, ambasada amerikane mund të rria të ku është, por puna është që këta që janë në pushtet sot në Shqipëri, janë njërës aqë të vejgjë, sa që nuk e kuptojnë edhe vetë ligjin e vëndeve ku ata janë, dhe sovranitetin kombëtar që ty ta garanton ligjin ndërkombëtar. Në pjesën e parë të videos, unë përmenda konventën e Vjenës. Me këto që bëjnë ambasadorët amerikanë, sikur ta bëni një gjë të tillë në një vend krenar edhe sovran, fjala bie në Francë, ose në Rusi, ose në Bielorusi, këta ambasadorë i kishin dëbuar brënda NATO-s si non grata. I kapnin, i hypnin avion edhe i thonin shkoni ja keni ardhur. Por, Amerikanët e kanë parë si sa gjangarash edhe ignorant janë politikanët shqiptar, pa bëjnë kështu. Unë, dhe më thonë, përmendam pjesën e parë, debatet që bëhen në për këto studio televizive, ku dalin edhe këta berishistët më fanatik, ishte dje në opinion, Agron Gjep Markaj, që i thoshte këtyre berishistëve, hë, që do bëni juve? Na ka thënë ambasada amerikane, na ka thënë departamenti shtetit që ta heqim Berishën. Hë, edhe këta ka një nga që kishin frikë, se këta më mirë shajnë nga nëna, se sa ti përmendësh Amerikën. Nga që kishin frikë nga Amerikanët, të thoshin, mos na keq kuptoni neve, se ne nuk jemi anti-Amerikanë, po Basha nuk duhet a ishte Berishën. Nuk kanë guximin që të kuptojnë që në vendin e tyre, të drejt ka vëndasi. Shqiptari, aji Shqipëria, është vëndi im, vëndi jun, nuk është vëndi Amerikanëve. Amerikanët kanë ardhur aty me një protokoll diplomatik të përfaqësojnë interesat e vëndit të tyre. Çfarë të sëmës ka
Departamenti Amerikan i Shtetit me ambasadorin amerikane se a është apo nuk është Berisha në parlament. Ne e shëm Berishën, e bëm lëm deri tash, por ne nuk po flasim për Berishën. Sepse sot është Berisha, nesër mund t'je mu, mund t'je mu, mund t'je shti, mund t'je kushdo. Ky është një pënim i hapur i sovranitetit kombëtar shqiptar. Dhe këta kanë frikë. Më ka ndodhur njërë në vitin 2016, isha në Top Channel, edhe ishte një zvëndës ministre e brëndshme, kjo Gjebreja. Edhe isha në emisione po flitej për luftën në Siria dhe për refugjatët e luftës, armët kimike. Edhe themu në aty në emision që këta refugjatët e luftës në Siri, me qënë se Amerika e bëri luftën, duhet i marri Amerika, të qënë tekst. Se ideja ishte që do vinë në Shqipëri. Edhe, kur mbarojmë emisionin, kjo Gjebreja ishte të merruar nga ato që unë kisha thënë, së unë thash, luftën e bënë Amerikanë, të ti marrë në Amerikanë. Kjo ishte të merruar nga deklaratat e mija, se që kur mbaron emisioni, thot ati speakerit, ure thot këtë e sovi ambasada Amerikane, këtu thot, më dhënë, këta njërës kanë edhe frikë të imaginojnë që në vëndin tënë, jeti sovran, dhe ti këtë drejt të vendosësh për fatet e vëndin tënë. Tani, dalim të këtuna e Berishës. Po ta shohësh me vëmendje, Gladi, se kur i bëjmë politikat këto fuqit e mëdhaja, perandorit, nuk i marrin në konsiderat aj shumë gjërat sa i marrin ne. Se ne themi, Berisha ka qenë një sklavi Amerikan dhe ka bërë qëri kanë kërkuar ata. Ata hecin me atë që shuhet major planning, kur e hapin hartën e botës ata, ata thonë, qa është kjo Albania, thot, a, kjo vënd islamik, thot, vënd musliman. Kur isham në Izrael, në 2018, që futët në aeroport në Ben Gurion, sa të shikonin që ishe nga Albania, i dilje me pull të kushe të aty, sepse Albania e kanë futë në botën islamikë ata. Edhe i mernin edhe i kontrolonin e i bënin zborë shqiptarëve. Isha një gazetarë me vete që a i bënde krysh për Amerikën, edhe i thot a i ponimi Albania, ne kemi shqiptuar që futët, hajde mërë këtu, tha, si ta qymë babo, tha, di këte e morën. Sepse këto perandurit, kur silen me vëndet që këta i sundojnë, ta kanë atë planifikimin që e bëjnë në shkallë imperiale dhe nuk i shohin gjërat si kur i shohin ne. Tani, pse sulmohet Berisha? Amerikanët kanë një strategji kundër elitave të vjetra shqiptare. Ti e ke parë se çai bën elitës kosovare. I vranë të gjithë, i shtukën. Hashim Thaç, Kadri Vesel, Jakub Krasniq, i kanë kapur, i kanë quar si qenë, hajë. I kanë hajë, dhe u arruan fare, si përmend më njëri fare. U arruan fare, ata që bënë luftën, herojt e presidentë. Ata ishin lider dhe luftës, herojt e luftës. Në më i morën, sigur tjenë nga nga rajsh, që ata që s'kanë bërë për Amerikën, a i Hashim Thaç, një Kadri Veselin, s'ka lën hodgj, pa futë në burg, s'ka në njëri pa vra, do më thënë, qarë i thoshtë ambasada Amerikanë, i përdorën sa i përdorën, i morën, i qonë aty në hagi, thënë, jeni kriminet lufte, do shta këta s'kanë fare fakte për ata, po thjeshtë i kanë mërë t'i heqim qape, ca vite që të nëzirin këtë generatën, ere, këto vjosa Osmanët, që i sulmon t'i sa erë, do më thënë, kjo generatë ere, që i kemi edukuar vetë, se ka shumë sorosista, edhe brëndave të vendosis, edhe njërës që do bëjmë që do t'i themi ne. Dhe si, më falë... Njërë të rrutëm se do mjegi fillin. Po, se do e më thërë një shkabë. Dhe njërë, që këta këtë gjë kanë bërë edhe në Serbi, edhe në Maltëzi, këta filozofia e këtyre është që këto elitat e vjetra me lidhje, dhe sidomos nacionaliste, do t'i eqim shabë. E kam përmohë në i video tjetër, ta po sulmojnë i lirë metën, ta fillimisht filluan sulmin me Erion Velin, me Mjaftin, kundër Parti Socialiste, hoqin gjitha socialistët e vjetër, që ishin e verista. Unë e mbajnë mund socialistët, unë me atë Erion më braqër e njohë, se e kam patur në lagjit në kombinat, ta kanë qënë e verist, ta bonin krysh për e verogjën, edhe
ky brezi këtyre emberistëve të vjetër, që në vitet 90 shikoni nanon si shpresa që do rrisinte socializmin në Shqipëri, këndonin internacionalin e tjerë, këta i eliminuan të gjithë. Në që se ke parë, do më thonë, që a bëri para pak javësh Rama, hoqi kriminelin e fundit, por edhe emberistin e fundit, ishte Gramoz Luçi. I tha, të duan Amerikanët me higur, do higësh i bën gjitha të ceremonit madhe, unë lodhën e i këtuan kënge himne, të duan shumë, të hacë, hik. Është strategia Amerikanëve që të heqin këto elitat e vjetra. Pse? Sepse këto elitat e vjetra kanë pak patriotizëm dhe janë më të vështira që të bindën. Unë bajmën një raport i Departamentit Shtetit në vitin 96, atere kur 97, kur filluan sulmin kundër Berishës Amerikanë që e hoqën, ishte se këta po planifikonin luftën në Kosovë. Dhe ideja këtyre ishte që Berisha nuk duhet ishte në pushtet, në qënë se Berisha ishte musliman, ishte geg, lidhjet me Kosovar. Dhe këta nuk donin që në pushtet në Shqipëri, të shëndron të dikur si Berisha që kishte lidhjet të ngushta me Kosovën dhe që mund të influencon të luftën. Pra, si kur Amerikanët luftuan mujahidinët në Kosovë, nuk e lanë Kosovën që të bëhe një luft islamike, dhe pushtetin pas luftës ta mershin veteranët islamik, dhe Kosovat kthej në një vënd si kur Turqia, dhe Berishën e shikonin si pjesë e kësaj skeme dhe e hoqin qapë, sot është një strategjere që këta duan t'i heqin gjithë të vjetrit, se lufta është edhe kundër socialistëve, kundër Ilir Metës. Unë e kam thënë në përshkrim e video tjera, Ilir Meta dhe pse është hajdut, dhe është parti hajdutrish, është hajdut vëndas. Këta nuk duan hajdut vëndas, këta duan hajdutët ndërkombëtar. Ti po të kesh parë ligjet që nxjerr Rama, nxori një ligj, domethënë, para një 2-3 javësh, nuk lejohen më ndërtime në Bregdet. Sepse ndërtimet në Bregdet do t'i bëjnë këta bankierët. E më dhejnë që fotë sepse Shqipëria shumë vëndi bukur, ka një ditë fantastik. Dhe ata nuk duan se duhet dalin të kajo që për mundet ti për emigrantin. Se surmi këture final, është tek emigranti, është tek punë e tek di. Duhet në thonë, si i për e legëti, sa shpira e kjeti të ti marun që nga të shpirat bëhu qira gjitë e unë. Duhet të bëjnë modelin Amerikano-Kanades. Dhe i tërgoja në student dhe kur i bëja mësit në Shqipëri, thoja që punëtori në Shqipëri, thoja, është shumë herë më i pasu se punëtori Amerikan. Nuk besonin studentët. I thoja unë, po punëtori Amerikan merë 2.000 dolar në muaj, apo Kanadezi, merë 2.500. Po e 1.500 ka vetëm one bedroom, vetëm një dhome guzhin me qera ke 1.500. Qa për poshti me 1.000 dolar? 500 dolar ke siguracionin e makines. Edhe sa për njëllë ty që merë muaj, merë 200 apo 300 dolar. Kushtë ti këtu e ke pinë tënde, po një punë, merë 300 apo 400 euro në muaj dhe janë lekë të tua. Po nuk patë e hapë barë, po kiku të fleshë. Që se në banë mund këndu dhe kjo kriza financiare, u quen këta bankierët e Berlinit e qa ishin, edhe ju vërstën Greqisa dhe Italisë. Edhe qa thonin këta? Thonin që këta Greqët edhe Italianët kanë të pasur se kanë shpira, kurse punëtori Gjerman nuk e shpi. Po, edhe qa thonë t'ju amarim shpirat këtyre, se këta nga kanë borgjene, i shkuan Greqisë, t'ju amarim edhe ishujt Greqisë, se ta shohësh jetën që bën ai italianin që ka një punë edhe një shtëpi nuk e bën gjermani. Se klima është më e mirë, ajri është më i mirë, gjermanët e norvegjezët e kanadezët paguajnë më mirë dollar vinë. Dhe tani sulmi kundër Berishës, unë shoh këtu sulm për heqjen e këtyre elitave të vjetra dhe këta duan që në Shqipëri, por edhe në vëndë të tjera të Balkanit, të bëjnë modelin Amerikanë. Politike partije republikane dhe demokratike, po që janë e njëta gjithë. Mbrapa tyre që ndrojnë korporatët, bankierët, lobby që vëtë. Êshtë AIPAC-u që merë Joe Bidenin, është AIPAC-u që merë George Bushin edhe i thotë parazijedeve, që do poshti për Izraelin, po da ju në të bombardoj Irakun, Sirin, Iranin, do vras kaq njërës, do t'ju apë kaq lek nga bugjeti ju në për Izraelin që të merë një arme, mirë, thonë do të bëjmë. Ama, kushdo që fiton në Amerikë, si demokraci republikan, këta fitojnë. Dhe këta e ne i qëshuë deep state, apo shteti i brëndshëm. Dhe këta këtë kanë bërë edhe me përdojnë. Po të shofësh, me pashën, këta kanë fundu shumë nga këta sorosistë. Nga këta njërës që i edukuan vetë,
bashën e solën, grita dumën e solën, ti e mban më në kurvinte solës në Tiran, takoj me lullin. Dhe ky është qëllimi. Qëllimi është se Berisha është i fundit nga këta persona me të kaluar shqiptariste, me këtë në nënkuptoj njerëz që janë rritur në Shqipëri, kanë ato lidhjet e tyre, fisnore, krahinore, fetare e tjerë, që këta duan t'i heqin, edhe duan cilin njerëz pa identitet. Njerëz si puna e Tiranës, që po t'i thonë këta do e bësh gjithë popullin nesër pederast, po më thotë e nxjerrin ligj gjithë pederast. Këta nuk duan njerëz me tradita. Do të thonë, unë absolutisht nuk e mbroj Salim Berishën, por kjo është strategjia që ata kanë. Dhe unë besoj që është punë ditësh apo javësh për para këta, se këta do të thonë ta arrestojnë dhe ta burgosin Berishën, do të bëjnë shëmbull, në që se Berisha nuk bëndo një revolucion, por është shumë vëmë për Berishën, dhe Shqipëria do të kthehet sikur Singapurin, në që se di politikën e Singapurit, që është vetëm një familje që sëndonë, që kërë e ka të cilë Britanikët edhe, ka mbaruar filmin, lej një partit vogël aty për opozit, që sa herë bënë zje dhe thonë, po ka demokraci aty, se është edhe kjo partia tjetër dhe kaq. Kjo është ajo që unë mendoj. Po si, desha të precizoj diçka kur the për punën e shpijave si provna. Dikur në këtë propagandën mediatike në këtë gjuhën e këtyre bankierve, ndaheshin provnat imobiliare me këtë shpijet me kursimet likuida, me provnën mobiliare, për në të lëvismi që është paraja, paraja kursive. Kurse tani e fusin dhe të njëtin zë. Thonë, nuk thonë më që italianët kanë shpi, po italianët kanë kursime, dhe më dhe shpinë e qënë kursim. Dhe me qënë se ju keni kursime, keni kursyër dhe tani, për tani e një vështirësi, atër e këto kursime që keni akumuluar, përdorni këto që të dilni nga kriza dhe filloni prapë nga e para, dhe më thënë, kjo dhe thotë dorëzoj një shpijat, këto janë tema që duen trajtuar veç, naturisht, dhe këto që duen të zvëndsojnë që nëzisin këtë ardhur universale, si që është në Italia ardhur e cittadinanse, ardhje e qytetarit, po ta shofsh hol-hol atë, nuk është gjithë tjetër, veç se është një politikë për t'i shpronsur njerëzit, për t'ja u marrë pronat personale. Kjo është të që së pëndohë dhe të nëzirë, si alternativë kush është, të dalësh jo me qëra, olësi, se me qëra hajtëmë gjusë me t'keqës, për të dalësh në qilë t'hapur, të bëjnë aty baraka, të rishë të ndërtojnë kampe, aty të kontrollojnë, të vaksinojnë, të bëjnë ato që duan, si kampe të... Aty për të ndërtojnë. Një mërë të më falë, a di pse bëhet kjo? Sepse këta perëndimorët ka një dëshirë shumë sadistike për kontrolimin e njeriu. Po të shohë është për shumë, kur ka ardhur perandoria Osmane në Balkan, një nga arsyet që shumë Balkanas u bënë musliman, është se kur erdhen Osmanët, shkatruan sistemin Bizantin të themës. Sistemi Bizantin i themës ishte si sistemi feudal evropian. Qarë ishte sistemi feudal evropian, ku mbreti ishte krye hajduti, dhe në atë ishim feudalet. Dhe qarë ishte mbreti në Evropën mesjetare, ishte pronari tokës. Dhe kishte edhe disa në punësa që ishin ka feudalet. Dhe populli tjetër ishte gjithi sklav. Në Evropën mesjetare, sklavu pronari qarë bonte. S'kishta si gjë, kishte vetëm një ngastër toke, që ja jepte feudali, dhe feudali e lidhte këtë njëri me tokën për gjithë jetën. Ti duhet ta punoje tokën, ti jepi gjysmën e prodhimit feudalit, një dhjetën ti jepshe kishës, dhe kur të ikte feudali në luftë, ti që edhe të luftoje për atë. Dhe në Irlandë, sistemi i sklavërizimit feudali ishte aq i madh, sa që feudali ishte edhe e bekuar edhe nga kisha kohë, kishte të drejtë që gruan të ta merrte ty natën e parë të martesës edhe të shkonte me atë. Quhej gjas prima noctae, vetëm natën e parë. Dhe tani pasi ra feudalizmi, elitat kapitaliste perëndimore ishin në hall të madh mbi sistemin që do ndërtonin. Ne breziot sidomos ishim me fat dhe italianët breziot ishin me fat nga që krimi bashkimit sovjetik
i trëmbi kapitalistët për endemor dhe u treguan human. Jeta ka qenë shumë mirë në Evropë gjatë kohës së komunizmit. Kishin shpira, lavatriçe, televizora, makina, e mirë ishte edhe në Kanada, edhe në Amerikë. Mjaftonte që të punonte vetëm një person e mbante familjen. Të shohësh brezin e vjetër të amerikanëve dhe kanadezëve këtë gjithë me shpira të mëdha e tjerë e tjerë. Çfarë ndodhi? Me rënjen e Bashkimit Sovjetik, këta nuk patën më sfidë. Nuk pati më kusht i organizonte punëtorët dhe t'i përmbyste. Dhe këta tani, që po bëjnë? Se këto unë e kuptova kur ikën në Kanada. Se unë ikën në Kanada me mëndin që kjo është vënd i pasur, se kjo e targojnë edhe. Kur i shohu njerëzit, njerëz që në Shqipëri kishin qënë oficer, gazetar, doktor, ingjinier, aty bënin punët më të rëndon, kleragji e pastrues, por punonin vetëm për të paguin qëra. Kishte nga ta që i mërshin mund, gratë i thoshin ajde hymë në borgë me bankat me fajte, blem shpi nga $1,000,000 që ti nuk e lando të kur, dhe këta njërës ishin shu, edhe dhe sot e kësa gjithë, këta janë sklever, këta rrim punojnë, bëjnë 2-3 puna, se do paguajnë fajte në bankës, do paguajnë taksa, do paguajnë gjitha të gjona, dhe t'i shover sa bëjnë ta në fund mujt, ta bëjnë nja $500, se shdo gjithë ka me fajte. Dhe tani, qarë kanë bërë ta? Me rënjën e feudalizmit në Evropë, ku këta njerëzit isë klaborizonin të toka, se në kohën agrare ti kishe nevoj për tokë, se toka t'jep të bugën dhe. Ti si shatar pa tokë nuk prodhoj do të bugë që ta e. Sot e kanë kuptuar që, ndërsa, njerëzit nuk lidhen më për tokën, sepse ka ardhur kjo industria moderne edhe bujësia moderne, ata t'lidhen ty për shpinë. Ti nuk nuk bësh do të përna shpije në Amerikë në Kanada. Është ëndër që t'kje shpinë të ndër. Dhe këta bankierët, që bëjnë këta, se në Evropa shumë herë më mirë adi, po Amerikë është mërë, këta posedojnë gjitha kullat. Kudo që t'i kështi në Amerikë, në Toronto, New York, kullat i kam bankierët, i ka familia Goldsmith, Goldsberg, këta qifutët që kontrolujnë bankët, dhe ti si Polak, si Shqiptar, si Sërb, ti do punosh gjithë jetën, do gjesh një punë, një taksigji, apo do lash pjatë, dhe ti deri sa vdesësh, do t'i paguash qiranë ati korporatës. Ty nuk të nëmë bëshmi. Për shumë, Kanadaja është nga vëndet që ka më shumë tokë në botë, tokë pa fundë. Ty së të lësht edhi ti është mes pyllët në bëshmi, ta bësh të fusin burët. Vaj më njerë, isha një takim grupi socialistësh në Toronto, edhe vjen një indiane aborigjene nga këta indianët vëndës, e kishin fut në burg për një të vite, se që e kanë bukta indianëve në Kanada, pasi va kanë marrë Toronto në gjithë të tokët, i kanë quar në për rezervate, si bakti. I kanë futur në për rezervate, i thonë në rrini këtu thonë. Tani, edhe pse këta kanë marrë veshje me mbretrit e Londrës për rezervatet, o thonë qeveria, ty si indiana aborigjen ta ka caktuar që ti do jetosh vetëm këtë rajon, që unë ty të të quaj indiana aborigjen, por ti edhe këtu që është toka jote, nuk lirin e ta të bësh të shpi. Është toka jote, mama. Dhe, qërë është kësë sistemi kapitalist që posil edhe Rama me Amerikanën në Shqipëri, se përndaj këta duon të heqin qave Berishën, se Berisha, edhe pse ka bërë qëfar i kanë thënë ata, Berisha është njëri i rëzikshëm të në, sepse është njëri me autoritet, njëri që mund mobilizoj masa. Ata duen një langëraj si Edi Rama, si Ron Velie, mundësisht robot, mundësisht njërë si punën Macroni, do më dhënë njërë që ingrejnë që nga rruga, i bëjmë propagandë e si edhe në pushtet. Po në apërqeve, si edhe në prapë, po nuk në apërqeve të edhe në rrugë. Këta nuk, pse së nuan Trumpin ta? Trumpin qa nuk bërë për Izraelin? I tha, Izraeli qa do t'i tha? Do me bërë kryqytet Jeruzalem. Do të vrasësh Arab, briti, do leg, do arën, qërë do. Po Trumpi ishtë një rëzikshëm për ta. Përënda ju vunë me Sorosin në krye, ju vunë gjithë ta. E hoqën, i mbyllën Facebook e Twitter, ja vodhën, pse? Sepse Trumpi ishtë i pavarru. Këta nuk duan njërës pavarru. Këta duan në robot. Kjo është mendimim. Nuk e dio si në rastin e Sali Berishës aktual nuk e shoftë fortë. Dhe me thënë, këta pjesa e tia,
E partia domatike si parti ka marr fund Holsi. Jo në kuptimin se e shkatroi Sali Berisha partia domatike. Por partia demokratike tanishme në krahasim me si do linte në ndërritë me ata aspiratën do jemi të lirë, kujtun edhe do jemi ndryshe. Tani partia demokratike po shkon po nuk është kopje e Partisë Socialiste. Janë moshe re trajnuar me këtë frymën e tamam me kësaj garës e egërt të servilizmit në Amerikës të tërbuar, shumë tërbuar, dhe për këtë ata duan ndryrimin e vjetërve me të rinë, si që të ti. Dhe, po të vësh re, për shumë, vija dhe atë Kadiuri, si e ka i Partisë Demokratike, a i dani i thot Sali Berishës, i thot që ti, fundi jo të erdi, sepse e prodhove ti këtë fund, po a i nuk e thot si që themi neve. Se ne themi, ti Sali Berisha, nuk mund të mbash këmbët në dy karige. Ti do kapesh në një, që ose ti vërtet do të mbrosh interesat nacionale, interesat e shqiptarve, duhet ju flasës shqiptarve, dhe ti thuesh që ne jemi zotër të i vendit, do të mbrojmë vendin në të gjitha mënyre, do zhvillojmë atë patriotizmi midis nesh. Nuk ka patriotizm me interesat e Amerikës. Interesat e Amerikës janë të papajtushme me interesat e shqiptarve. Jo vetëm që s'kam pikët përbash, janë papajtushme. Jo si shtonë ta që thonë, po që e se shkel interesat amerikanë, shkel dhe interesat. Tani, Sali Berisha që ju thotë amerikanëve, gjeni provat ku kam gabuar unë, që këtu nuk është mirë. Ore, a i do t'ju thojë normalisht, kush jeni juve? Si që thanë në Irak, dhe pse u pushtuan, i thanë amerikanëve, kur u pushtuan, thanë, ju në shiruat, po, falimdej që në shiruat, tani shkojnë shpituaj. A i nuk ka, duhet si në shkuptim këj do t'ju japi të një dhe i frumëzoj shqiptarët, a i nuk i thot qarta gjëra, që i thot e vla, këtu nuk është problemi, problemi është Soros, sepse është problem Amerika, sepse së është vetë në Sorosi. Ke Soros, ke Rothschild, ke Bill Gates, ke të mëndë, gjithë të miliarderë të bashkojnë në momente të saktuar për interesat, që imperialiste, interesat kolonialiste, interesat geopolitike, sundimit global. Dhe më thonë, Kadili ti thot, përfundove, thot, reviktim e asaj që ndërtove ti dhe e ka fjallën, që ti Sali Berisha, du t'ishe largur që në 97-ën, por jo në kuptimin se si shë demokrat. Ti du t'ishe larguar që vendin të në Sorosianu të këshin zënë që atë ere, jo tani, sepse në bërë që të vuajmë neve, 10-15 vjetë kemi ty në përkëmë, jo, këtë gjyqi bëjnë në atje, thot, ti thot, duke nga shërbyrë ne, por nga këngilë për këmë, sepse ti ke qenë një huaj për neve. Sepse Sali Berisha ka pat tendenza për t'ju dalë kundër, ka larguar ambasadorën amerikanë, atëherë ka larguar me i fjallu largua jo vetë, 95-96, kur ka ndodhur, uftof me fondin monetar ndërkombëtar, atë e ju tha jo, sepse ishe normale, emigrant po binin para, financat u rrugulluan në Shqipëri, për shatë duashin këta parazitë të tani e huaj Sorosi, për t'pirë gjaku në tutek neve, pasaj që t'vinin para që bërën neti për e këta, dhe e ndodhi. Ndërsa, ne e themi ndryshën e Kadirit, se Kadirit thot ti du t'ishe demokratot, që t'ja këshillën pushtetin Sorosianve që atëhere, thot. Që të bindë e kolonizmit, komandoj Amerika dhe ne t'jemi sklavët, t'ishim sklavru me ko, s'kishim se t'prisim me 30 vjetë që të binim sklavri. Kjo është Kadili, dha i tjeti shera, ja qajnë ata me. E këtoj, ata këta janë. Nërsa, ne i themi këtë, ne i themi, ti Sali Berisha, që njëzit besuan që ti e patrioti vendit e tjera, që bërtet për Kosovën, bërtet për kufit e tjera, do bërtasht vetë për kufit e material, do bërtasht për njëzit, sepse shkuptim ka pavarësia territoriale në qofë se ti flet për genocidet. Genocidi që është? Ato eliminim e këtë spastrimi etnik. Spastrimi etnik do thot heqish 30.000. Tani, hoqi 30.000 sërbi, se shofë të dalim shumë. Hoqi 30.000 sërbi, apo largua 1 milion nga Shqipëria ikë në për anët e gjithat botës, kush është dalimi? Asë një dalim, gjithmoni e spostur njërzët. Ndryshon mënyrë e spostimi njërzët, pa asë gjë. Tani, ky është genocid, një genocid e një forme tjetër, sepse është populluar popullësia. Ma djetë këta, në Shqipëri ajo punë e mbi popullimit, ka qarkulluar në Shqipëri që ti kinë ca sepse të rallojemi se jemi shumë. E kuptuan, atëherë ti pse lufton ku të genocidë, ku ti vetë thua jemi shtuar, po ti kinë ca të largohë. Ky është patrioti që do të largohë i vlajnë e tia, të largohë nga Shqipëria në Kanada e në Italia të rikët e rrugëve,
Patrioti thot, hajde të punojmë këtu, në copë buk të ndajmë bashkë. Jo, unë të kemë, ti të mos kesh buk të hash. Kjo nuk u edukua nga Sali Berisha, dhe Sali Berisha që a bëri? E mbajti si kartë këtë nacionalizmit, për të thonë që unë mbi patriotizmin, mbi interesat e dhe vasi gjë, e tjera, e tjera. Po kjo kartë që, në të vërtet, është i kartë falso, për drejsa ti nuk punon për këtë, sepse ti nuk investuar. Nuk diun që Sali Berisha të këtë bërë projekte që të vlazroj që jugun me veri, unë shqiptarët, krijoj edhe i shoqata të tila me fjallë që të kenë solidaritet. Por, dhe, kjo të regon me i fjallë, Orsi, që ka dy mënyra në që ofse ti do që mos goditesh. O të bëjsh si Rion Velia që thot për mua është nder që ishë bëj Sorosit, a i është betuar për mua është nder, thot dhe Sorosi nuk e godet kuratë, sepse i ka qenë shërbëtor besnik. Ose do i ta në shkunë, thot jo, la, nuk jam me Amerikën, si jam as me Anglinë, si jam as me Iranin, as me Irakun, as me Afganistanin, jam me Shqiptarët. Së mi intereson fare nga vjen ti e i fort, apo e i dobet. Unë do shumë interesat e vendit tim, e zë Shqiptar, unë jam patriot. Atëre je patriot, ata nuk do të duan, jam dakord, por edhe pse nuk do të duan, i ti armiku i tyre të vërtet, por duke u edukuar, një pjesë e vogël do të e popullsisë në këtë mënyrë, një pjesë shumë e vogël. Kjo të krijon mundësin ty, që ti të kesh një taban, se nuk është mbështetja ajo duke përtitë me dy gishtat largo, por si këta që thotë ti simpatizant Berishës. Këta ka shku me dy gishtat datë, se gjithmonë me interesi material, por në epi një gjerë Berishë të ku Berishë të mos të japi, nuk e ti gjerë i Berishë, ti është sigur. Janë kalojnë këto historitet bërtita, se kemi patur, i kemi parë shqiptarë dhe italianët, se si italianët nga gjithë fashistë, u këthujnë gjithë antifashistë, kur la Mussolini, kur re të vërsullën gjithë kundër pasë, nuk kamë. Kjo të regonë, është imësim për gjithë tjërë tani, sepse ata për këtë pa e bëjnë të. Ata e bëjnë që t'u ja bëjmë sim gjithë t'u e që janë politikë, po e vetë në politikë, po ku do? Për t'u thënë që të gjë, kini dy rrugë, që ose e patriot, dhe këtu s'lufton do t'ik në Kanada, më mire, i kanë lesë, në e patriot nuk i duham këtu. Dhe në larguan ne, Valsi. Në larguan, sepse ne ishim patriotet, i mene, do t'i spastrojmë. Ata që do rinë këtu, do jenë, që ose do futën strukturat e shtetit, apo do futën strukturat të ndryshme, do jenë shërbëtor besnik të tipit e Rion Velije. O kështu, o pse po bëtë si Sali Berisha, që të ullërisni për Serbi, për Kosovën, ullërisni për patriotizmin, dhe pasaj vinë shërben këto, dhe më thënë duke bërë këtë politikën e dyfishtë,